zašli u lezerban otrov. Čuvamo sad kada deni, aktuališt i je to i na dan te zvisas, čem ga vidim u našem tete kapi. Če në rinim time, si shdo shqiptarë të asaj kohën, të të ndjej në shpirë për drejsi panslavisë të regjumnizmë në Jugoslavë. Ishte imperativi kohës që si gjimnazist të kishim një legalitet dhe me armin time në Zvicër do të i bashkohem shokëve televizijës, ku mbare Evropën do të ngritim zërën e padrejsin dhe shqiptarëve. Dëshira për liri dhe barazit të plotë shqiptarëve në teatrojen, asë një herë nuk të vënitër, por të me gjej në radhët e para të ushtri shqiptarë e kontarë në vitin 2001. Edhe pse në shqiptarë kemi qenë gjithmonë të shkelur, të nashkaluar, të dënuar në përkazematet Jugoslave, asë një herë nuk vëthyem, por në vazhdimësi patëm një kaos në të cilën besuam, për të drejtët pavarësinë tonë, dignitetin tonë. Ki besim ishtë motivi për luftën tonë, në atë betejë ishtë ki besim që na bëri më të fortë. Ishtë kjo kaos që na bashkoi me këtë ideal, na bëm rekullit që ndohet. Për këtë ideal ne ishim të gashën të sakrifikohim jetën tonë. Kjo ishtë më rëndësishme se gjithë shka tjetër. Besuam se mund të arrim një jetë më të mirë, me të drejtët dhe liri dhe barabarta. Shumë djemë dhe vajza me gjaku u itën këta lullet që nga sotë në marimerë. Kam humbur shokë, miqë, të ngushtë, ishin sakrifica që nga takuri t'i bënin nga. Dhe për të liri dhe të drejtët e barabarta. Në këtë histori, nuk është e për të thrasim të gjithë shqiptarët që dhe bashkohen përsëri për një kaos pajësor, për një bashkim. Thjesht nuk mund të jetë tepër që për të thirrur palët shqiptare, që të lënë milion intereset e tyre të mbështesin kaosin më të madhe për hirë të komunitetit tonë. Në këtë zgjedhje, nga shqiptare të cilët duhet të vdisin për të drejta tona, vetëm 20 vjetë më parë, në mund sot të zgjerim kemnisë shqiptarë në qëllimin e veri. Ne mundim të shkrojmë histori dhe të mbillim me zgjerje demokratike atë që kemi luftuar ditët më parë. Pa barazitë e vërtet për shqiptarët në qëllimin e veri. Këto zgjerje nuk duhet të jenë në lidhje me BDI apo në një parti tjetër, por thjesht duhet të bëjmë për komunitetin shqiptar. Ta zgjedhje, nëse bashkojmë forcat tona, që ndrojmë së bashku për para kësaj kauze të vetme shqiptare, kemi një kryeministër nga ne. Mund të bëjmë realitet. Prandaj, bëj thirrje gjithë shqiptarët, gjithë partijë shqiptare, mos u mbasin për shansë. Nuk është roli im, asë qëllimi im për të thirrur cilin partijë të votoj. Por është thirrja thjesht të bashkohemi për një kauzë, do të thotë kryeministri tonë për herë të parë, në vendin tonë. E gjithë populli shqiptar rënëmbon globi do të ishte krenar në bashkimin tonë. Do të ishte një ëndër të cilën na ndruan vite më. Shekuj, që nga San Prishtina, Mehmet Derava, e kështu me radhë. Do ishte edhe amaneti dëshmorëve që sakrifikuan jetën. Edhe atyre, edhe atë do të ndëroshin për gjithmonë. Më pak se 20 vite nga lufta, ne mund të kemi një kryeministër shqiptar. Kryeministër që do të pajtoj të gjithë shqiptare, do të heqë barazite, pa barazite fundit etnikë. Dhe këtë gjithë fitoria jo në shqiptarëve. Falim dhe shumë.